i dalin të palarat me Vlanit, ja sa para kërkon ai nga një reklamim në Instagramin e ti. Së fund mi konkurentët e programit kanë filluar të abuzojnë me çmimet që vendoset në Instagramet e tyre. Ata pretendojnë se kanë shumë vëmendje, kështu që bizneset duhet të paguajnë shumë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. 800 euro për një postim që fshihet pas 3 ditësh kërkon me Vlani, një çmenduri me pak fjalë. Këto shifra dhe këto kushte nuk i vendosin as personazhet e afirmuar. Gjithsesi, ndoshta konkurrentët e dinë që kjo do të zgjas shumë, kështu që, siç thot me Vlani, KÇK, kapçat kapësh. Kujtojmë që me Vlani pati shumë njohje me vajzat, por që asnjëri nuk arriti të përfundonte dhe të dilte i dashuruar, edhe pse me Ledianën u mendua në atë mënyrë, por sërish ata u ndan ende pa u zyrtarizuar si çift.